Nuk të falë njëri e më fikë telefonin, sot që në një gjysë, edhe ti ma ke gjetë mëllë. Se të ti, kur dhe fa Toska dëna, do të me mërzit. Se? Toska dëna, miku pësit bicit. Miku im. Se që të sashin? Po që e mëllë, unë që mëllë, që? A për këto ti që bëhatë? Zjarë, e? Po s'kofti bëjtë është i kjo mi punë që s'po më gojë, se do rrisha 7 ditë me zeza. Si si? 7 ditë do rrisha patatë me zeza. Sot, Ermal, shikojmë që, shikojmë profesori me zeza komplet. Po blu, po jom punë, me ke për punë e ti. Me zeza sërë, sot, me ungin e Gjermanit. 7 ditë do rrisha zidlik shpi. Oshtë e dhimshme, ta rrinë Gjermania me këto nivele, sa e vazhdushme, thështë 8 vjetë.